krahas imponimit me qujt, shto, krahas shtridjes se një pushtetit të tilë, ku ndodhë të shtetet e tjera, edhe ku teoritë performimit fillestare të shtetit ka nartë, ku po e zamë thotë që një pushtet ndërtohet duke përmes aparatit të dhunës duke imponu formën e sjelljes së njerëzve, qytetësit e Medinës fillimisht ndërtohet mbi aparatin e dëshirës, e vullnetit dhe e gatishmërisë së banorëve të Medinës për të bashkangjit në kuadër të një pushteti qendror, për shkak se përmes kësaj siguroi paqen atë vend, drejtësia në atë vend, ma vonë edhe mirësia dhe një farloj stabiliteti dhe me tendenca të një zhvillimi ekonomik, për shkak se ka pasë ndikim shumë të madhë edhe në aspektin e ekonomik procesi i shtendërtimit, dhe të njëtën ku ka pasë dhe siguri ose respektim të plot të aspekteve kulturore, fetare dhe etnike ose fisnore të fiseve të cilat kanë jetu, kanë jetu në Medinë. Nëse më lejon pak ndërprerje, të lutem, nëse më lejon të ndërhy. Ndodhin disa shtete, edhe në ish shtetin ku jemi kënë natërën këmurë më para, me ndrimin e kushtetutave, për me themelimin e kushtetutave, ka disa prej popullit që nuk e pëlqejnë ndrimin e kushtetutës ose një kushtetutë të re. Në kohën e Muhamedit sa kur u themelua kushtetuta e Medinës, a potit e atil që protestuan kundër i kësaj kushtetute që po e themelon Muhamedi Alayhis Salam? Historia nuk regjiston raste kur ka pas reagimi kundër saj. E përmendëm fillim që kemi bëjmë një numër prej 10.000 banorëve dhe 22 fiseve. Berbera ka qenë multikulturore, e multifetare, po edhe multietnike. Dhe qëllimi tyre i përbashkët që vjen ose që propozohet për pejgamberin sa selam për një qytet të sigurt, për një qytet ku do të mbjellet paqja midis fiseve që jetojnë, ku do të ketë siguri të fiseve që jetojnë, asnjë prej fiseve nuk ka reaguar kundër saj. A nuk ishte kjo kushtetuta e Medinës vetëm për mbarje fetare islame? Ja, absolut. Dietorët cilët kanë fol për sa i përket kushtetutës së Medinës e nxjerrin një element shumë interesant. Karakteri i kushtetutës së Medinës është rregullativo juridik e politik. Vija e trash është tipik si një kushtetutë moderne. Një kushtetutë moderne i vendos orientimet strategjike, fillimisht e paraqen kodet një preambule vullnetin për të bashkuar dhe saj. Edhe kushtetuta e Medinës e paraqet një farloj preambulin, kuptimin që njerëzit do të bashkuen rreth këti akti i propozum ose i mbështetëm prej profetit, prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nis me emër të Zotit. Pse si preambul? Nenet e tjera përcaktojnë vijat e trasha strategjike ose vijat të orientuese se nga të shkojë qytet-shteti i ri. Qytet-shteti i ri i Medinës shkon drejt një progresi pa pom deri me atëherë. Mos harrojmë se besoj edhe karakteristikat i kemë përmes kushtetutës Medinës. Për dallim prej maherët, ti përmendim sa përket karakteristikat që besoj se janë shumë të rëndësishme në ditë. Karakteristikat e kushtetutës së Medinës fillimisht është pushteti prej nivelit fisnor e individual bartet në nivelin qendror. Formohet fundi për shpagimin e borxheve të njerëzve të cilët kanë rënë gjak ose për pagimin e robërve. Heqet e drejta e individit për të gjykuar në bazat të prejardhjes ose në bazat të fise ose në bazat të bindjeve të maheshme të cilat kanë qenë. Njëhet e drejta, Ali Bulash të libri i tij kur fol të Islamit dhe demokracia, kur fol për çështjen e kushtetutës së Medinës, thotë kushtetuta e Medinës ka siguruar autonomi, autonomi fetare, autonomi juridike dhe autonomi kulturore për fiset të cilat kanë jetuar në Medinë. Pra, me këto siguri, me këto karakteristika të cilët i ka pas, kuptimin e sigurimit të gjitha këtyre lirive, Ali Bulaç e sjell një karakteristikë tjetër. Thotë për dallim prej shumë demokracive, ku shumica ka drejt me vendos çdo gjë dhe mund të mbivotohet dhe të ushtrohet pa drejtësi mbi pakicën, thotë kushtetuta e Medinës e ka jek idenë e vendosjes të shumicës për çdo gjë, duke e vendosë si kriter kryesor respektimin e pakicës. Prandaj edhe për hebrejt në atë ku kanë gëzuar gjitha të drejtat dhe kanë vendosë ose jo është dhënë e drejtë atyre edhe sa i përket fesë, kulturës, etnisë, përveç se atyre cilat janë elementet cilat nuk ka gëzuar të preket pushtetit qendror.